Falem. Pikërisht kjo çështje, por edhe te politika do flasim në këtë pjesë me tëftuarit që kemi duke filluar nga Ibsen Elezi, i shkruaj Partisë Demokratike në degën e Kuksit dhe gjithashtu kujtim Sakrani avokat. Përshëndetje të dyve, faleminderit që ju kam. Faleminderit për ftesën, kënaqësia jonë. Avokat, do ta filloj bashkë, meqense lidhet me një zhvillim të drejtësisë. Çfarë do thotë largimi i Zotit Balla? Pse? Arsyet? Shiko, ka patur debate, po besoj të pritshme shiko. Apo jo? Sot shqiptarët kanë parë një show që s'ishin nevojshëm, kanë parë një kaos që kanë institucionet edhe reja të drejtësisë duhet theksuar. E them kaos jo sepse u mblodhën në mënyrë palishme për shkakimin e Zotit Balla, sepse procedurat janë krejt ndryshe, duhet njoftoj disa ditë më parë, arsye duhet marrë dhe vendimi i formës së prerë pra i KLG-s, pra janë disa procedura standarde që i parashikojnë në kushtetut, natyrisht edhe në ligjin për funksionimin e organizimin e këtyre institucioneve. Problemi që ndronë që ishte në kaos, sepse në atë institucion ka përfundor madhe i tre antarve, i ka përfundor i Zotit Balla që në muajin dhjetor, ka përfunduar i Zotit, ka përfunduar mandati, po, ka përfunduar edhe mandati dy personave të tjerë që është zvënësi i Zotit, është Tartar Bazaj dhe një tjetër, dhe e thash këtë ka përfunduar mandati, se s'është herezi që përfundon, se mandati do përfundoj, problemi që ndronë që, kaosi që ka përfshirë këto institucione është se askush nuk mendon që t'i zvëndsoj këta, pra nuk kanë filluar procedurat e zvëndësimit të këtyre. Gjithë tjetër po ndodhë edhe me këllëgjën me këshillin e lartë gjyqësor, ku kryetare së ati institucioni i ka përfunduar mandati ka muaj të tëra, ka përfunduar mandati disa antarve të këllëgjës. Kjo vërteton dhe njëherë, që nuk funksionon kanë asë sistemi institucionet e reja të sistemi drejtësisë. Sepse, më falë, Arbi, sepse nëse sillet këta, kanë problemet e tyre që sot kanë lënë, në sot kanë treguar dhe njërë tjetër një nivel shumë e diokër të ullët deri në harbutëri, deri me njëri tjetëri, sepse nuk mund të cilësh... Përpa nuk kishtë edhe përplasje fizike. Mund të kishtë edhe përplasje fizike, prandaj thash deri në harbutëri, që s'kishin lidhje fare me institucionet e drejtsis, sot kanë treguar një nivel shumë të ullët të dobet ata që duhet të drejtsojnë institucionet e drejtsis. Pra ata, të cilët qytetarët shqiptarë pagojnë taksa dhe presin nga drejtësia e re. Ata që duhet të vënë, ata që meren me etikën e gjyqtarëve dhe prokurorve që janë detyrë, janë ata, të këta institucione bëjnë ankesë unë dhe ju bashkë për gjyqtarë dhe prokurorë. Dhe ku shikojnë qytetarja të sjellje sot ashtu... Përse nuk zëvëndsohen? Përse pasere pak? Ky është problemi që ne vërtetëm dhe njerë që nuk jemi shtetë formus. Kjo është ajo që na mundon të gjithë dhe ne nuk e shikojmë në sy. Kjo vërteton që ne, Arbi, nuk jemi shtetë formus. Ne jemi shtet kaotik, ne ndërtojmë vetëm institucione kaotike që bjen të gjitha në përplasje me njëri tjetrin. Dhe kjo është ajo me keq ardhje, them, si avokat, si njeri, që ore, merë si ta duash si patriot, si nacionalist, që kjo më mundon shumë, që ne nuk ndërtojmë dot shtet dhe nuk ndërtojmë dot shtet funksional. Kjo është, sot ka treguar dhe njëri tjetër, që institucionet e reja të drejtësisë janë në kaos.